U hajka nej mandarina. Nuk për dip se për duar trokasin. E hopëm shiritin, a. Qasht? Ne me, më slujve që ka mira. A janë me fora, pa fora. Që shke premja shiritit, mirë? Pazari i ri, sonte e ka hapjen solemne. Pazari i ri është një koncept krejt ndryshe i shitjes, shitblerjes, pemve edhe të perimeve, ku mëni mu fërnizu për biznesin e juvë ma shumë, që ta është i kena me hi me mësu mërana, so kërëja, qëto hymja, që kënej, drejt, në të moj, djath, djath, a, okej, okay. Hajde, u, sek, a në liot me i që kënej po, a, edhe jo njejtë si unë këke, po, spanaq, u, spanaq, krejt më shumit, në bas të manualit që e ledzum ftesa që më ka ardhë, kena të bojna me shqitje të produkteve, pemve dhe perimve me shumit. Spanaci, këgja fresh për duke ta. Së shqie jam far eksperti Albiana, mo qërë edhe salatat. Këgja së spodu me i prek. Këgja të parrëllëta. Si t'i ka të rëllëta, më kam su nana jam. Si t'jen të rëllë tha dhe të rome, kështu nuk bënë, se jenë bajat. Qëtu asë një bajat s'po duken. Portokolla, banane, u hajka nej mandarina, mu mikona kësit ftofta kur janë, Albian. Gjithë ju thëmë shpe mosimonin salën, kur i qesin atë enën që e mushen, mas gjysore në zehen së një homu. Opa, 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 opa. Që farë speca mëre? Qaqë të miru do kanë si plastik, s'po do kanë asë real. Së është që su hajka në i shegë, dorën zamër. Po me ongër këto do të me planifiku një 2-3 orë të mira, do me dhonë, dejte qera ish, dejte të bosh, të merë me në gjyrë të kuqe, mas nej të metë ndurë, mas nej do të milo durët. Të gjina dikom prej përgjecve. A jeni nej kosh prej përgjecve jo, jo, a? Mu më ka përqy si vend gjirimi mas pari. Si vend gjirimi? Si vend gjirimi. A qëto po pretendon me gjiru në isan? Qëto e kemi borë reklamën e pazari 3, po. A përshë po t'im fermoj edhe në për diçka. Son të shfaqet, po besoj. Po më ka përqy shumë, sepse shijet që vendi për ruajtjën e frutave është mëj miri, ose... cilësia e frutave sa e dijune është e siguruar me garancion e gjërat ndryshme. Ma shumë nuk di që të them, sepse... A ki me bledhët t'i këtu për lokal, se dija e ki alo lokalin? Jo, gjësë sësist. A fa ne i pop për neve sonte? A s'ket në i sana? Po dhe e ke bërshtot për ambjent. Edhe pse së që sun gëj ka buta pak, dorën zamër. Jena me drejtorin e frutaristash, zotin Ales Shatrit, cilin une po du me pytë qka është sakt, qka kini menu si koncept me pazarin e ri? Pazarin e ri është një koncept i ri, i cilin është bo posaqërisht për shqitje me shumic, ku synua dhe të furnizohen dhe gjitha bizneset anë këndë Kosovës, bizneset e vogla, bizneset e mesme, por edhe pëse jo ato cilat janë matë në dhaja. Unë me pakic, me dasht, me ardhë, me bleone, nuk mëj, veç për biznese pilare që i thojna na. Po unë, për shambull, pezojna unë si borem vje dhe thomë, po më vynë 20 gajbe me domate. A mëj me i marën edhe pëse si jam biznes, jam qytetari thjesht? Kjo hapsir është dedikuar vetëm për shqitje me shumicë. Këtu që se apsia dhe këtu kanë të drejtë dhe blenë klientat cilët janë biznese, që biznese që ofë të horeka, hotele, restorante, kafeterite të ndryshme. Pra ndaj në këtë apsia dhe këtu nuk është që kemi mëndu neve të bëjmë shqitje për klient me pakic civil, kështu që ideja është të kryojmë shqitje me shumic, duke ufru klientave tonë fillimisht siguri në produktet cilat i blenë, marë parasysh që të produktet cilat i shenit këtu janë të certifikuara shumica për tyre. Po, a? Certifikata Global Gap. Pastaj... Kohet vinë falë që pëndër prej? Prej cilit ven importohen? A jenë vendore? Disa? Po,
Fillimisht kemi artikuj vendor, cilët janë të praneshëm në KDP, varësisht prej sezonës cilët neve kalojmë. Do thot nuk mundash me pas produktet cilat i takojnë sezonët të verës, mirë po ato cilat posedojnë fermierat tonë në Kosovë, neve kemi të prezent. Marë parasysh si kompani, neve jemi duke bashkëpunu me më shumë se 300 farmer vendor, cilët sjellin mallin tek ne çdo mëngjes. Pastaj kemi mallra që kemi nga Shqipëria, ku kemi një bashkëpunim shumë të mirë me Shqipërinë ndër vite. Çka po importoni prej Shqipënisë? Momentalisht të partikullet që është duke u importu është mandarina. Është një artikull i cili... A janë me fara apo pa fara? Kemi edhe me fara edhe pa fara, varësisht prej sortës. Pastaj kemi artikujt nga mbarë Evropa, duke fillu nga Gjermania, nga Italia. Nga... Me qmime, a le qysh keni me qenë? A keni me qenë kështu të arsyshëm në këtë aspekt? Ky koncept i cili është, është kriju nga ona jonë, dhe që po funksionalizohet realisht nga dita e nesëm për konsumator, përveç kualitetit që neve kemi mendu, ka dhe qmimet mund të them lirisht me konkuruse në treg që mund të gjeni në nivel të vendit. Kështu që... Dhe në qmimet matë lirat. Qmimet matë lira, matë mirat. Kërejt bizneset në valë që pëndër prej, kërejt bizneset që dëni me u furnizu me pemperimet, qmimet, matë lirat në treg, i gjeni të pazari i ri, mas rrethit fushkosohës të semaforat të majtë, së mëni me hupë se e pat një varë reklame gjigante, ti merke sytë, kështu që prej nesëra, hopja, data po i bjen i tete, pej 8-10 orit. Zoti Shatrit, falenderoj shumë, unë e po sill na edhe pak, nëse zvjen mërzi pak me vazhdu storjen. Hajde Albion, sa e patëm zotin Ale Shatri, cili është drejtar, krejt produktet që vini, ju që keni biznese, mu furnizu, jënë certifikume, jënë top kualitet, do me thonë, për ma tepër, jënë qmimet matë lira në treg, prej 8-10 orit, të pazari ri do këno krejt jo që keni biznese ku ndërlidhet shitblerja e pemve edhe e perimeve. Nuk përdi pse po duar të rokasin. Hajde të kuptojnë adhe na. Spedi që ndodhe qëto. A shiriti u bre... Oh, e hopëm shiritin, a. A mujnë me prej dhe një armëre? Se ka pëm kamerë, eq. Se ka pëm shiritin. Ajë që e kanë kopë këta kolegë, qëre kjo e ka kopë sigurët, edhe kloni krejtë e pas kanë kopë, veç nëse kena kopë, Albion. Se isha mosu gotë, Albion. Qa me votash? A kene i qysh premja e shiritit? A ke exciting me po? A jo, a? Se po mdo këtë që hu pa shumë. Po nina keq pak. Qysh ke premja e shiritit? Mirë, më hupe. Falënderit që keni gjithë kohën, me në u bashkan gjitë në hapje në shpisë të në tre. Një koncept ndryshe prej asaj që jeni mësuar të sheni nga ne pazari ri u krijuar për të qenë më ofër njëri tjetrit për të lehtësuar bashkëpunimin me se cilin për jush. Falënderit shumë për se cilin për jush. Hej, që rëmëre që farë shalqio, nejse, bostan i thamë, une kështo njëtë përdeqme, kamera më kompleksove pak, se edhe po më gocni në komente, po më bëni, ja bastam, pëse pëdhua sto me kitë folme, su më bëndrajt folmen që shto e kom, dyqish me dalë edhe me folë ndryshe, tani po nina edhe fejker pak, falc, po nina keq me vetën, ma mirë me dalë keq të dikosh, e muni mirë me vetën, se sa muni keq me vetën, e dikojna me i bëlqy, apo menën edhe jo që ashto, qëti po i shkruun pazare, përshëndetje, qëshje, a je mirë, a ki problem në intervjis? Jo, pa tjetër, jo. Qa bënd të këto? Për gjëtë spontu? Këto jam si menagjeri i depos, dhe më thonë, si pazarit ri. Ok, ti e menagjën, a? Konkret, dhe më thonë, që strukturë depos e menagjëj. Ke me pos stres?
sot penis, nesër. Të gjitha, domethënë, janë në përgjegjësi me stresin, të gjitha, po me vullnet tim ja dal punës. E çka kemë bëti sakt? Të vinë me listë, domethënë bizneset, ti dush mja gjet secilën, mja bë faturat. Lista e bizneseve ka secila porosinë e saj, e cila do më furnizojë me mall, automatikisht na sikur ekip organizative e bëjmë domethënë grumbullimin e komplet mallit që ai ka kërkuar. Okay. A kërkon ai para brakesh, a vjen me listë këto? Kopja aty që e kërkojmë para brakesh, kopja aty që vjen fizikisht është me shitje direkte, domethënë. Me shitje direkte. A janë bëni, a janë ngarkoni deri te kom? Domethënë komplet grumbullimi i mollit, peshimi aty në deri te liferimi jashtë është pe nën përgjithësinë thon. Jo zotni, Po, përshëndetje, un jam Amir Demiri, un jam pjesë e ekipit Pazari 3. Jam të pisa të quality control. Të quality control... A keni quality control? Absolutisht, absolutisht. Okay. Gjdo artikuj që vjen, kalon për mes filtrave të quality controllës. Okay, për pompëlqej që shumë, ej, pazari i rimëre me quality control. Control, kualitetin njerëz. Absolutisht, se cilë artikuj që vjen, kalon për mes filtrave si stash të kualitetit, qijet se cilën klasë ne kemi me klasifiku. Qysh bëhet kontrolli i kualitetit, çfarë procedura është? Po, fillimisht se cilë artikull kur zbret prej kamionit, okay. Fillimisht peshohet për peshat cilat është marrë vesh pazariri që vi okay. këtu, okay. Pastaj përmes pakove ose gojve, si që i thojmë ne, i marrëm ato, e shojmë artikut, shojmë pjesën poshtë, e bojna një miks përzirjeve të asoj se qysh është i artikujt vendosë në përgojbe, okay. Shojmë ato cilët janë nëse është përzimolli, nëse ka produkte dëmtura. Kushtet punës, a jenë të knoqen, a jenë të mirë, a pja u jepën? Dhe me thonë, janë të shumë, jem si staf, janë të arsyshëm, dhe me thonë me kushtet janë shumë përstashme për punëtur. Anime, mosullive që jo kamera. Për kamera nuk e kemë basë, mi jam arru të qefin dikuna, po na jem shumë të knoqë me kushtet që të cilat në ofrujnë, edhe me përgjësin që të cilat i kemi morë. Me ju mbështetë, unë se jam të pjesë e pazarit rrisë, me profesor jam sociolog. Sociolog me profesion, apo? Kam përfundu masterin sociologi, kam përnu mërët edhe në pun tjera në UNICEF në qeveri. Se jam pjesë e pazarit rrisë, është se janë kushtet e përstashme. Mol që kërkuj një temperaturë shumë të ftoftë. Okej. Pevrej që si po hik nej, pak maftoft. Pak maftoft ose shumë maftoft. Po, se produkti është i tillë. Prandaj edhe ideja jonë u konë që ta bojna diçka t'ja përshtotën në mënyrën soma perfekte produktit frutave dhe perimeve që e kërkojnë me pas një klim shumë të mirë. Për shembull, pe Spanjës keni pruvë në Isana, u është mu hongër, u hajka në Isana Spanjës. Okej, ka gjo një varë paketime me styropor. Kjo është brokoli. Brokoli me okol, njerës. A qështu e lypë brokoli, a? Po qështu e lypëm se kjo ja zote edhe jetë gjatësine dhe mund produktin so ma të fresë, so ma mirë, apo më kupton. Ta është këtu temperatura është 2-4 gradë për këtë produkt. Dhe okli, ta është e mbon produktin shumë fresë. Gjë që i ep mundësin biznesev, apo restorantev, që të rezistoj so ma shumë dhe so ma i fresë këtë shkoj të konsumatori. Okay. Do me thonë, kjo e mon, kjo është e kriju me hermetikisht të okli mitë që shto? Special për blokin. Okli mitë kështu, nëse i kemi kushtet kështu si që i kemi bërë, okay. Apo më kuptan. Se nëse e merë të e mbon të tregu apo dikon tjetër, pa kushte si mbohet kjo. Pra ndaj, për çdo produkt, i kemi bo kushte speciale. Perfekt, qërë mëre brokoli me okol njerëz, e paketume në temperaturën, qyshe lyb brokoli, të pazari i ri, ej, quality control, krejt produktet, pëmët, perimet, qka e vini mi morë, këto janë certifikume njerëz. Burimi, për ndryshe, është njani prej pranarëve të pazarit ri. Burim, sa pranarë jeni në total kështu? Po kjo është biznes familjar. Është baboj, është mingja, jenë edhe 4 djemëtri. Qëka është ma e rëndësishme? Për cilësi nuk diskutohet, për shërbim nuk diskutohet, për kushte për shenja dhe vetë. Ko me pos dhe qmime shumë të mjera. Po, a, më tregoj edhe drejtori më herët, tha prej qmimeve më të lira në treg i kena. Më të lira në treg, se çdo import jena direkt vetë që e bojmë. Duke fillu pe Spanjës, pe Holandës, pe Greqisë, Shqipërisë,
gjitha vendet këtu jena importues direkt. Për ndryshe, ma e mirë, veç kësë rene be qëfar parkingo, për juve që vini me kamiona, me kombi, me tralje, më zëthëm, keni apsir, do me dhonë sa dëni me parku, me ngarku, me shkarku, gjën e gatë për rokë, më zëma rëkë për gjënë se e kom palo Albion, së po këm qef, së po Nina Krenor që e kom lonë që gjendje, që ka shpej me e njerë, nëse ju pëlqen që abe, ju pëlqen kontenti jam, follow, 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 bërem pacolli, follow nacionali videos në Facebook,